me kilometra, me të gjitha dhe është dërzu në Ministrinë e Financave. Pra, ne si ministri e kemi kry punën tonë e kemi dërzu në Ministrinë e Financave. Pra, ta thonë edhe nëse duhet të zbatohet ky vendim, atëherë duhet pjesa e zbritur të subvencionohet nga shteti. Është duke u diskutu, duke u analizu në Ministrinë e Financave pjesa subvencionimit për çështjen e pandemisë. Kurse vendimi që kemi marrë ne ka të bëjë me rritjen e çmimeve. Dhe këta përfaqësues shoqata po mendojnë që pjesa e subvencionimit që është e parapa me ligj të lidhet me këtë pjesën e vendimit që kemi marrë ne. Në ligj është i parapar subvencionimi i linjave. Mirë po është i parapar subvencionimi i linjave që janë jo profitabile. Po. Për shembull, linja Prishtinë-Novobërd nuk ka kompani e cila aplikon për më morë këtë linjë. Ka shumë udhëtar. Sepse nuk ka udhëtar. Dhe detyrimisht, nëse dëshirojmë si institucione që ta kemi atë linjë, duhet ta subvencionojmë. Ose për fshatrat shqiptare që janë në veri të Kosovës. Po. Dhe ne jemi duke bërë, duke i përgatit dokumentacionin për t'i bërë dhe këto linja për me subvencionimit. Mirë po nuk mund subvencionuat linja Prishtinë-Prizren, sepse është profitabile. Ose Prishtinë Pej, është profitabile me këto çmime, është 4 euro Prishtinë Prizren, por nëse zbritet 50%, i bie që studentët të paguajnë 2 euro, pensionistët 2 euro. Prapë është profitabile. Ata thonë se ju. Po, ata thonë. Atyre s'pojau qëtë. Ata thonë sepse po munon. Fakt, thanë se ka rrezik disa kompani dhe të falimentojnë. Po munon tash me bë politikë me këtë vendem. Pse politikë? Po, po mundohen tash kryetari i shoqatës në zgjedhjet e fundit para një viti ka qenë kandidat i PDK-s për deputet. Ne keni fjalën për Rushdi Kurtishaj. Rushdi Kurtishaj ka qenë kandidat i PDK-s për deputet. Dhe tash unë nuk e di a kam përpara një përfaqësues të PDK-s që është opozitë në Kosovë apo e kam një kryetar të një shoqatë. Thua nëse është përballje PDK-ve të vendosje më shumë se sa kundërshtimi i këtij. Në bazë të deklaratave që po i dëgjoj, sepse ata në zyrën time kanë mundur me ardh kur kanë dashur. Domethënë, numrin e telefonit tim e kanë. Sa herë më telefonon kushdo që më telefonon, unë hap telefonin. Dhe tash i kom dëgju duke deklaru se nuk dëshirojnë as të takohen. Po, ata kanë bërë thirrje për pezullim të këtij vendimi për t'i hapur rrugën negociatave. E kanë dërguar sot një email në ministri, ku kërkojnë që të anullohet ky vendim me dy arsyetime. Arsyetimi parë është se thonë se duhet të anullohet vendimi nga ministri, sepse nuk ka pas të drejtë të nënshkruaj zëvendës ministri. Pra, ata, unë edhe pse shumë herë kom deklaru publikisht, që unë i kom të gjitha autorizimet prej ministrit për ish ministrinë e infrastrukturës. Po, jeni praktikisht si ministrë infrastrukturës. Praktikisht si ministrë infrastrukturës. Pra, çdo dokument që lidhet me departamentet e ministrisë shkon në përmjet juve. Shkon për mes meje, edhe i kam të gjitha këto autorizime. Kështu që kjo nuk vlen. Dhe arsyetimi i dytë, thirën në 19 të kushtetutës për ekonominë e tregut, që absolutisht ne si ministri, as me këtë vendim, po me as një vendim tjetër, nuk ndikojmë në çmimin e biletave dhe në çmimin e asnjë artikulli. Ju keni ndikuar në përmjet këti vendimi.